Kryeministri Edi Rama u ka dhënë përgjigje akuzave dhe kritikave të skeptikëve, siç i quajti ai, lidhe me projektin e rilindjes urbane. Nga Berati kreu i qeverisë theksoi aresën politike ndaj këtij qyteti me vlera dhe investimet e bëra nga mazhoranca për zhvillimin e tij. Ky fond ka një rëndësi themelore pikërisht për atë për cilën akuzohet më shumë. Që ky fond financon një program që sjell të bukurën në mjediset e qytetit ku njerëzit kanë jetuar për vite tëra si në mes të një udhkryqi pa asnjë pikë referimi dhe për të zhvilluar pas më të voli ndryshim ekonominë. Por t'ju shpjegosh ignorantëve se ç'lidhje ka zhvillimi ekonomik me të bukurën është kohë e humbur. Deri tani janë realizuar 47 projekte për tjetërsimin e qendrave të qyteteve, ndërsa 166 janë financime të reja. Kryeministri Rama tha se në 2016 do të rriten financimet për zhvillimin urban të qyteteve, ndërsa deklaroi se përparësia e qeverisë së tij ishte shlyerja e borxheve ndaj biznesit. Nëse nuk do të kishim shlyer 53 milion dollar borxhe, do të kishim mundur të ndërtonim 50 shkolla. Do të kishim mundur të ndërtonim 70 kopshte, do kishim mundur të ndërtonim 70 parqe, ose do kishim mundur të ndërtonim 500 terene sportive. Por zgjodhëm të shlyejm borxhet me të njëjtin opinion si për të gjitha rastet e tjera, për të qenë ne të parët, qeveria në rregull me detyrimet tona dhe për të dhënë mundësi vetes pastaj për të kërkuar që tjerët të jenë rregull me detyrimet e tyre. Duke u ndalur sërish tek Berati, kryeministri deklaroi se projekti i rilindjes urbane dha rezultate jo vetëm në infrastrukturën e qytetit, por në ekonominë vendore dhe zhvillimin e turizmit. Ndërsa ne u fokusuam